Paneli Gjykatës së Apelit në Hagë ka ullur dënimin për ish krerët e OVL, u që kësë, Hysni Gucati e Nasim Haradinaj, nga 4 vjet e gjysë, sa ishte dhe nga trupi gjykuës në 4 vjet e 3 muaj burgim, duke e logaritur edhe kohën në para burgim. Në fjallën e saj, kryetarja e trupi gjykuës së Apelit, Michel Picard, theksoj pikat në arsuetimet e shkallës e parë së gjykatës, për të cilat ka pasur bazë dhe argumente, duke rëzuar kështu ankesat e avokatëve të Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt. Por, paneli apelit, prapsoj konstatimin e trupi gjykuës për pengimin e personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare në përmjet pjesmarjes në veprimin e përbashkët të një grupi, pika 2 dhe i shpalit të pafajshëm Gucatin dhe Haradinajn për këtë pikë. Paneli konstaton se Zoti Kucati nuk ka arritur të provoj gabim në përcaktimin e dënimit. Për puthshmëria në dënim është rëndësishme, por duhet mundësuar ushtrimi i kompetencës së trupit gjykues. Paneli është i vetishëm për ndryshimin e dënimeve nga tribunali hagës, paneli nuk mund të shpërfil faktet konkrete të kësaj qështjeje. Pikart, tu tha se mbrojtja e dëshmitarve nga frikësimi ka qenë shqetsim kryesor që ka bërë kriimin e gjykatës speciale në hagë. Loje i krimeve që përshihën në juridikcionin e gjykatës speciale bëjnë me rëndësitë të madhe dëshmit gojore. Mbrojtja e dëshmitarve nga frikësimi dhe dëmtimi është në themel të drejtsis penale, përshirë edhe dhomate specializuara. Ky vendim i apelit u mirë prit nga ushtruesi i detyrës së prokurorit të specializuar, i cili përmes një njoftimi për media, ri përsërit e angazhimin e zyrës së prokurorit të specializuar për të ndjekur penalisht rastet e frikësimit të dëshmitareve. Dëshmitarët duhet të kjenë mundësin të dëshmojnë pa pasur frikë nga akmarja dhe e shpagimi, thuhet mes të tjera shë në njoftim.